plani kompesimit. But more specifically, how we can help you to reach these goals. Ne mund t'ju ndihmojmë që të arrini këto objektiva. As you understand, your good results, your good experiences, keni rezultate dhe eksperienca të mira, ultimately benefits the whole group. Dhe në këtë mënyrë gjithë grupi përfiton. So it's our direct interest that you see miracles. Pra është një interes i drejtpërdrejtë që ju të shikoni miracles në shëndet, or related to financial freedom, ose gjithashtu më vonë dhe në lirinë financiare. Do Terra official compensation plan. Pra për plani kompensimit i Do Terra. Qëllimi i këtij video është të ndihmojë të kuptoni planin e kompensimit të dhëtërës. Ka 5 mënyra dhe mësore për të arritur këtë. Fikimi nga shitja në pakicë ose përmes një seri bonusesh. Nisja e shpejtë,